Ky emision mundësohet nga Hotel Golden Palace, Butik Anoe dhe Moda Greke, Salon Beautiful Lily. Përshëndetje të dashur miq dhe mirë se erdhe sërish në puntatën e rallës të Star Trend. Mund të themi se tani po vjen vera, rastet po shtohen dhe një femër gjithmonë pyet, çfarë do vesh? Por nuk është vetëm ajo, nuk është vetëm halli i saj, është edhe halli se çfarë mund të vesh vajza. Por ne mund të themi se në Shqipëri nuk na mungojnë talentet. Dhe një stiliste e afirmuar si Suela Brahimllari është këtu me ne në studio në Star Trend. Përshëndetje dhe mirë se erdhe. Mirë se ju gjeta. Faleminderit për ftesën. Faleminderit ty që erdhe deri në Shkodër. Mund të them se është hera e parë që vjen në Shkodër në një intervistë apo? Po, hera e parë. Kam shumë miq shkodran, kam bërë sete fotografike të ndryshme, por asnjëherë s'kisha që në një studio televizive. Pra kam unë derin ta kemi në studio për herë të parë. Dua të di, kur nisi ajo dëshira për të bërë një stiliste? Ka nisur kur unë kisha vajzat e vogla, kam dy vajza binjake, Anabel dhe Evelin. Që i përshëndesim, janë shumë të mira. Faleminderit shumë. Edhe rreth 9 vite më parë ka nisur, por unë në fillimet e mia bëja disa punime të vogla me dorë. Nuk bëja veshje, por me kalimin e kohës fillova të bëja produkte të ndryshme derisa kalova te veshje, por atë pjesë që unë kam autentike, që janë lulet e punuara me dorë, nuk i kam hequr asnjëherë. I përdor edhe në veshje. Ka qenë e vështirë pjesa punimeve për shembull me dorë, pjesa luleve, sepse do një saktësi në realizimin e tyre. Është e vështirë dhe kërkon shumë kohë, shumë energji, sepse duhet të punosh me orë të gjata. Kuptoj që të gjithë artizanët e din këtë gjë, një lule apo edhe produkte të tjera të punuara me dorë, janë të vështira dhe duan kohën e vetë. Sa kohë mund të duhet për shembull të realizojmë një produkt të caktuar? Po, që ta bëjmë sa më bukur? Varet nga produkti, fillojnë nga një ditë 24 orë deri mund të zgjasi edhe një muaj. Ka nëse shumë? Po sepse nëse mua më kërkojnë një fustan të qëndisur me gur edhe të jetë pafundësisht, atëherë unë duhet të punoj çdo ditë për atë fustan. Sa orë punon në ditë? Shumë kurioztare të di, domethënë pjesa e ndërtimit të një fustani. Ne do ndalemi pak më vonë, sepse kemi këto fustane të mrekullueshme në studio. Po, sa orë në ditë punon që të realizosh një fustan? Sigurisht unë e filloj punën që në orën 5:30 të mëngjesit zgjohem, bëj atë rutinën time, dhe në orën 8 vetë në atelier bashkë me gocat. Ne punojmë me një pushim të vogël dreke, deri në orën 4-5, rreth 8 orë, por nuk është gjithmonë kështu, mund të na zgjasni edhe 12, deri në 12 natës, sepse duhet të dorëzojmë një produkt të nesërmen. Duke qenë punë dore, zgjat në kohë. Po, a është e vështirë të ndash jetën personale nga ajo profesionale, duke qenë se ke edhe dy vajza të vogla? Jo, unë kam tre në fakt, se nuk e përmenda, po Venera është 5 vjeçë, edhe është pak e vështirë, por unë... Si arrin ta menaxhosh kohën? Unë e di që gratë gjithmonë e gjejnë kohën për çdo gjë, po si e ndan ti kohën? Jo gjithmonë e menaxhoj shumë mirë. Po s'ka gjë, është shumicën e kohës. Më ndihmon shumë bashkëshorti dhe unë në gjitha punët e mia kam atë pas vetes time dhe të gjithë familjen. Familjen e tij edhe vajzat e mia që më ndihmojnë. Ato tani janë 10 vjeç edhe kuptojnë.
edhe mund t'i jap në një punë të vogël që nuk prish edhe shumë punë. Po, kush ka qenë personi i parë që t'ka dhënë shtysën të vazhdoje? Që t'ka mbështetur për herë të parë? Oh, ka qenë të shumtë, por duke filluar nga vetja ime. Sepse, e di pse po ta them këtë gjë? Në fillimet e mia, unë nuk është se kisha në një punë kush e di se çfarë. Po, patjetër. Kam pasur një profesion si inxhinier ndërtimi dhe kur fillova të bëja këto gjërat e vogla, i kisha të gjithë kundër, sepse më thonin, pse merresh me këto, harxhon kohën kot, ndërkohë që ti e ke një profesion, po. Mund të shkosh në punë, është shumë i mirë paguar, inxhinieria e ndërtimit, dhe i kisha të gjithë kundër. Vetëm vetja ime nuk të la në balt. La në balt, si fillim. Pastaj, me kalimin e kohës, mbështetje u bë bashkëshorti im, që sinqerisht e falenderoj gjithmonë, prindrit e ti, prindrit e mi, motra dhe të gjithë me radhë. Tani, tani të gjithë shohin që je një stiliste, një artiste, mund të them. Në një botë ku imazhi dhe veshja janë shumë të rëndësishme, sa më rëndësi është e ndjen veten një stilist këtu në Shqipëri? Po Shqipëria është pak treg i vogël, le të themi. Nuk mund t'i kalojmë dot limitet sepse jemi rreth 3 milion banor, kështu që por, me ndryshimin e teknologjisë, tani tregu është bërë global edhe kjo na ngron pak më shumë. Unë ndihem e vlerësuar, e di pse, sepse kam veshur shumë fëmijë edhe më japin shumë energji pozitive, dhe përveç të tjerave dhe fëmijë të personazheve të njohur, nëse ti ke parë, të personazheve të showbizit. Ajo kënaqësia që unë marë pasi i veshin, është fantastike, nuk mund të krahasohet. Edhe gjithmonë jam ndjerë e vlerësuar. Ti realizon fustane për fëmijë, po pse kjo zgjedhje? Deri më tani, sepse nuk i dihet kur në të ardhmen. Po. Unë nuk e di, punoj më mirë me fëmijët, i dua shumë. Edhe e shikoj më shumë veten. Kur unë e kam hapur ateljen e parë për fëmijën, në Shqipëri nuk ekzistonte si koncept që të vishe një fëmijë me veshje të personalizuar, si ta donte ai ngjyrën, modelin, te një stilist apo një brand shqiptar, siç është edhe brendi im. Por çfarë ndodhi? Aso kohë e harrova dhe rrjedh logjikës tani. Aso kohë, unë e mora guximin, që në fillimet e mia, edhe fëmijët visheshin në treg, apo kishte veshje të gatshme, nuk e konceptonin dot që mund të vinin... Që është një veshje e personalizuar për atë fëmijë. Po, të vinin të stilistit, kishte stilist shumë, dhe ka shumë të mirë Shqipëria, madje disa janë edhe... Po, edhe kjo, duke qenë brend i parë shqiptar, mori një edhe një hopse edhe fëmijët ashtu si ne të rriturit kanë dëshirat e tyre. Po, patjetër. Unë e di që ngatrohen shpesh termi nga dizajnuese në stiliste. Ku qëndron ndryshimi? Ku është dallimi mes këtyre dyjave? Atëre, dizajnatori është gjatë gjithë kohës duke dizenjuar trendet e reja të modës, sigurisht në përputhje me të gjithë dizenjatorët, mund t'i japi një frym tjetër, një brendi. Ndërsa stilistët janë aty gjithkohës, në atelje dhe duke e ndjekur procesin e punës. Po për ty çfarë do të thotë të jesh një stiliste? Për mua është një nga gjërat më të bukura që unë kam bërë. Nuk jam penduar që kam lënë profesionin tim. Po, ndonjë hobi tjetër përveç pjesës së stilimit të veshjeve, ke? Po, mua më pëlqejnë shumë bizneset, faktikisht. Dhe të gjitha bizneset që unë i mendoj rreth fëmijëve. Edhe je shumë e lidhur me fëmijët. Po, nuk e di pse.
nuk e di pse ndoshta duhet të jetë në një gjë e shpjegueshme ose e pashpjegueshme. Ndoshta do ta marrësh përgjigjen më vonë, nuk e di akoma, por që je shumë e mirë te kjo pjesa e fëmijëve. Po pjesa e profesionit sepse tani po quajmë profesion tëndin. Specifikat e saj, disa avantazhe dhe disa avantazhe. Cilat janë? Të jesh një stiliste për fëmijë. Atëre, avantazhet, më beso që ti nëse futesh në një atelier fëmijësh, direkt të vje buzëqeshja. Dhe po të jesh e mërzitur, sepse shikon ngjyrat bukura, ngjyrat bukura. Nëse të vjen akoma më mirë, nëse të vjen dhe një fëmijë, ata e shprehin emocionin shumë më shpejt se ne të rriturit. Ndoshta ne kemi overthinking gjatë gjithkohës duke menduar, ata e shprehin emocionin, duan ta veshin apo disa avantazhet, i vetmi që unë mund të them është që të largon shumë kohë nga familia, sepse ti do i përkushtohesh një koleksionit të saktuar, se duhet ta nxjerrësh në kohën e dur, apo një seti fotografik, edhe mund të lësh ca gjëra të tjera pas dore. Ky profesion është çik i vështirë në vendin ku jetojmë. Ka thashë theme, ka intriga, sepse flasim realitetin, çdo profesion i ka. Ti si e ndjerë? Si ka qenë për ty? Mund të them diçka? Po. Ashtu si që ndjej. Nëse nuk flasin, atëherë unë ndjem. Ndjem keq, nuk ka rëndësi. E folura mirë apo keq, është e folur, po, është marketing. Po, 99% të kohës, unë kam mesazhe pozitive. Nuk i kam ndjerë mesazhe negative. Po, unë them se të gjitha për mirë janë. Ti hasur ndonjë vështirësi për shembull gjatë karrierës tënde deri më tani? Ndonjë moment të vështirë? Sa të duash. Për shembull, ulje ngritje. Po për shembull ka ndodhur ndoshta ka qenë edhe fillimi i pandemisë, kam bërë një koleksion të tërë, jam përkushtuar dhe nuk është shitur asnjë cop. Po ka qenë ndonjë moment. Kjo është shumë e vështirë. Patjetër. Ka qenë një moment i fshirë për të gjitha bizneset, mund të them, po ka pasur ndonjë moment që ke thënë ok, e hapa atelien, vazhdova, kërijoj, më pëlqen të kërijoj, por ama duhet të lë, sepse mund t'jem lodhur, ose nuk kam më kohë, ose nuk kam më nerva. Jo, një moment. Asnjëherë nuk e kam menduar këtë gjë, e di pse? Sepse unë i kam vendosur disa qëllime të qarta vetes time se ku dua të shkoj. Edhe që kur e kam krijuar, kam menduar që a mund, ndoshta do duhet të quhet reklam, po brandin... Ska gjë. S'po e them atëherë emrin. Brandin tim dua ta çoj në nivel ndërkombëtar. Ky është qëllimi im. Edhe ajo është forca që mua më motivon dhe eci përpara. Prandaj nuk jam të rrequr asnjëherë, as dua të tërhiqem. Domethënë ajo ma çon në zemrën pesh. Po çfarë mendon për këto stilist të rinj? Që sa po kanë hyrë në treg, me ndonë se kanë avantaje? Sigurisht, pse jo? Cilat janë të rinjt, disa nga avantaje që kanë tani? Të rinjt janë gjithmonë potencial për të shprehur gjëra akoma më të bukura. Ma dhe unë jam duke kërkuar për brand tim stilist të rinjt, edhe do kisha shumë dëshirë të bashkëpunoja edhe me stilist të rinjt, sepse në një brand nuk mund të t'japi frymën vetëm një njeri gjatë gjithë kohës. Mund të kesh disa njerëz që japin mendimet e tyre dhe kjo do shkojë akoma më mirë. E sidomos kur janë të rinj, sepse kanë energji akoma më shumë, kanë vizion më të qartë edhe bëjnë gjëra shumë të bukura. Unë them që duhet i mbështesim edhe sidomos brendet që janë akoma më të konsoliduara në treg, duhet t'i japim një dorë stilistëve të rinj. Unë jam e gatshme, sinqerisht po ta them këtë gjë, që të punsoj 2 ose 3 stilistë të rinj në atelien time, që t'i japim një frymë të re, të bëjnë diçka ndryshe.
të gjithë ju që e dëgjuat është e gatshme për bashkëpunime, kështu që të gjithë ju që doni të vazhdoni ëndrrën tuaj, të ndiqni ëndrrën tuaj, mund ta kontaktoni. Unë shoh disa fustane këtu, janë dy nga pafund që realizon. Më trego pak, si është pjesa e punimit të tyre, që nga fillimi, që nga zgjedhja copës, pastaj rikrijimi, vizatimi, sepse i vizaton më parë, pastaj... Për shumë këto konkretisht i kam vizatuar, edhe pasi i vizatoj, i konsultoj bashkë me vajzat e stafit. Sa vite është të përbër grupi juaj? Po, jemi rreth 5 goca që punojnë, edhe i konsultoj me to, pastaj vendosim se çfarë janë ngjyrat, trendet që fëmijët duan ose janë aktualisht. Zgjidhni materialet më të mira në treg, nuk kurse. I zgjidhni këtu në Shqipëri apo bëni blerje dhe jashtë vendit? Në Shqipëri, po edhe jashtë, kur unë shkoj marr copa. Edhe në Shqipëri ka copa shumë mira sepse edhe ata jashtë i marrin. Patjetër. Sigurisht, ne, te këto dyja që unë kam sjell, kemi pasur ndërmend të sjellim fustane për evente, prandaj kemi përdorur me shumit styllin, edhe po ta shikosh janë si princesha të vërteta. Pjesa e sipërme gjithmonë, edhe e brëndshme, zgjidhet pa mbuk, që mos ta bezdisi fëmijën dhe t'jetë i but. Ndërsa, këto lulet, gurët që ti shikon me shumit, janë të gjitha të punuara me dorë. Pra lulet meren copa, prien petale më petale, digjen, është një proces shumë i gjatë, dhe pastaj formohet ajo lulje. Që dhe më pas vendosën dhe gurët. E di që më ndodhi njerë, se më këtua tani. Me erdi një vajz në atelje, kur isha në fillimet e mija, edhe erdi me vrap e pa fustani, tha, ua, sa i bukur, edhe i mori erë luleve. Zoti ma. O, zotë, sa jam kënaqër, do të thotë që në gjaj naqë. A që reale, po, pa tjetër, sepse i shodhë dhe sërëzisht duken shumë reale. Po. Kjo është veçantia tyre. Po, ato prapërojnë sa më shumë. E, është e mundur, janë orë të gjata pune, po ato i prapërojnë sa më shumë naturales, për shumë, kur bëjnë një lule. Sa orë mund të shkoj, sa orë, sa ditë, ose sa muaj përgatitje mund të shkoj për një fustan të tjilë? Po, të ka i fustan janë rreth 4 procese, që nga dizajni edhe deri të zonja që më punon lullet. Më thënë, nuk është se i bëj unë të gjitha, mos me imagino vetë mua aty në atelje. Po ti e koka ateljes, mund të thëmë ty duhet të themi faleminderit për këto kërimet e bukura. Jo, unë falenderoj stafin në fakt, të gjithë do më thëmë bashkë, sepse aty nuk është vetëm puna ime, por janë që nga kërimi deri të zbatimi, pastaj edhe deri të fotografimi, që kemi shokun tonë fantastik nga Shkodra, që në përshëndes durim ka i makun. Një vend që ju frymëzon, që ju jep ide, që ke dëshirë të krijosh, cili është? Ku është? Ku frymëzohesh ti? Unë frymëzohem nga fëmijët dhe nga Shqipëria ime dashur. Nga lulet dhe nga natyra. Një nga frymëzimet unë ka pasur edhe Shkodrën para në kohën e pandemisë. Ma adje, ka qenë koleksioni lule borë, se më bëshusit me lotani, por ka qenë koleksioni lule borë, fantastik, që ka pasur shqitje të jeshtë zakonshme, dhe ka qenë një koleksion shumë i thjesht, por erdi gjatë kohës e pandemis, ku njerëzit ishin gjatë gjithë kohës, duke me nduar sa të sëmur ka, sa të vdekur ka, edhe gjatë gjithë kohës me lajme. Unë këtë koleksion ja kushtova Shkodrës, edhe e fotografova në Shkodrë, nga fotografi dhe kameramani ishin të dy Shkodranë, edhe doli fantastik. Do më thënë, akoma dhe sot e kësaj dite, e pëlqejnë edhe porosisin nga i koleksion.
ishin copa të pambukta të thjeshta, unë dola jashtë natyrës së fustaneve, sepse eventet u mbyllën, po. Edhe bëra disa fustane të thjeshta. Cilat janë disa nga ato fustane që ti kemi për zemër? Janë të eventeve apo fustane të thjeshta që mund t'i veshësh edhe në një përditshmëri për fëmijët? Në fakt, kur krijoj unë fustë të gjithë dashurin time aty brenda, asë nuk e vë në dyshim. Nuk mund të më pyesësh nëse të pëlqen kjo ose kjo. Por gjithsesi, do ta bëja një veçim. Mua më pëlqen shumë në fustanet e eventeve. Ato i punoj me shumë dashuri. Sigurisht edhe pjesën tjetër, por aty jap gjithë frymëzimin tim. Çfarë mendon se mungon te moda shqiptare? Po mungojnë shumë gjëra. Për shembull. Për shembull, në të gjithë botën ka Fashion Week, ku të gjithë stilistët shfaqin frymëzimin e tyre, talentin e tyre. Po, koleksionet e tyre të reja, dhe ke një një spektakël të papar, edhe njerëz që i mbështesin atë që do artistin në fund të ditës, ashtu siç janë këngëtarët që duan të duar trokiten, edhe stilistët kanë të gjithë njerëzit në fakt. Është një mungesë duar trokitje e këtu në Shqipëri. Po jo, vetëm kjo. Mungesë Fashion Week, nuk ka një Fashion Week ku të mbledhë gjithë stilistët. Po cili është qëllimi këtyre sfilatave të modës që bëhet? Qëllimet janë për të gjetur bashkëpunëtorët. Mund të vinë fasoneri të ndryshme kur ti nxjerr koleksionin, edhe të thonë që këtë koleksion mund të ta prodhoj unë me të japin ofertat e tyre, siç ndodh në të gjitha vendet e botës. Ne nuk e kemi këtë luks. Ne e sjellim një koleksion dhe duhet ta zbatojmë po vetë. Duhet të gjejmë nga A-ja te Z-ja, do ta përfundoni të gjithën vetë. Po një tjetër disavantazh për ju stilistët. Unë kjo ishte një nga gjërat që mund të them. Disavantazh janë edhe mungesa e copave apo të ngjyrave të ndryshme. Nuk ka shumë dyqane copash në Shqipëri, mund të jenë pak, domethënë. Po pse është kjo? Duke qenë se kemi shumë artist të të mirë njohur, si ka mundësi? Nuk e kanë atë rëndësin e duhur? Jo se si nuk e kanë, po do shta a i treg është, në base edhe blenë gjërat gatshme, ose nga brendet të huaja, se ka plot shqiptarë që gjatë gjithë kohës blenë brendet të huaja dhe jo shqiptare. Po, jo shqiptare. Unë e di që ti e the dhe vetë që udhëton shumë jashtë. Cili është ndryshimi mes një stilisti jashtë vendit dhe këtu në Shqipëri? Po, ka shumë avantazhe. E para tregu, asnjë vend i botës nuk ka një popullsi kaq të vogël sa që kemi ne. Për shembull Italia, çfarë do lloj gjëje të hedhin në treg, Dolce & Gabbana, po. Sigurisht nëse nuk e blejnë 70 milion banor që ata janë, apo 60 milion, shkojnë dhe ne dhe blejnë. Do ta blejnë gjysma e tyre. Pas ta e shpërndajnë në të gjithë botën. Kurse në Shqipëri nuk s'ka ndodhur akoma ky globalizim, nuk shikon një brend shqiptar që të ketë shpërthyer tamam. Kemi disa stilistë, si që është Valdrin Saiti, që po vesh yjet e Hollywoodit. Po. E Hollywoodit, por janë gjërat vogla, nuk janë si të gjitha brendet që kanë dyqane në gjithë botën. Ne po flasim për dizavantajë, po një avantajë kemi ne kundrejt stilistëve të huaj. Kundrejt stilistëve të huaj? Pa tjetër. Nuk di ta them këtë, nuk kam përgjigjem nëse mund të keni avantazh. Unë them se ju keni frymëzimin. Po, edhe ata kanë një frymëzim. Ju keni frymëzimin më shumë, po thjesht do dhe pak kohë që të marrim çik veten. Mban mend ndonjë moment të lezetshëm, ndonjë histori të lezetshme me koleksionet e tua?
Kam shumë histori, por... Një që do të mbash mend për shumë kohë. Ishte kjo, ishte shumë e bukur që të tregoa pak më përpara, por... nuk më kujtohen, nuk kam shumë. Ndoshta e di çfarë, kam bërë një sfilat bë, me Albano Osmanin, për një qershorin, ku ju dhuruan të gjithë fëmijëve pjesëmarrës nga një fustan në bashkëpunim me bashkëpunëtorë të tjerë. Edhe ishte për fëmijët me sëmundje të rënda. Edhe kjo ishte një nga gjërat më të bukura që kam përjetuar unë në karrierën time. Pavarësisht se e përjetova keq dhe dy javë nuk dola nga shtëpia sepse pse ndodhi kjo gjë? Po. Pse ndodhi? Si për një qershorin, bëm një sfilat, i dhuruam ca çeste të bukura fëmijëve me sëmundje të rënda. Unë nuk them që ti vetëm një stilise, ti edhe një grua e mrekullueshme. Shpresoj që të gjithë ju që po na ndiqni, ta dëgjoni dhe të inspiroheni edhe më tepër. Ju keni realizuar edhe një sfilat këtë muaj. Si ishte organizimi? Si shkoi? Shkoi shumë mirë në fakt. Ishin 12 stilist. Sfilata quhej Lumturo Dhimbjen, nuk e kam organizuar unë. Brigjilda Muça është organizatorja, unë jam një ndër stilistët. Edhe këto janë dy nga fustanet e koleksionit që unë çova atje. Çova 25 fustane dhe e di cila ishte e bukura, ne të gjitha ishim me një qëllim aty, sepse të gjitha këto veshje që do shiten, fitimet e tyre do shkojnë për këta fëmijë. Por, sigurisht në fillim të eventit, kishin edhe një kuti kur nëse nuk ka mundësi të blej një fustan, sepse këto nuk janë dhe aq të lira, unë të bëj kontributin e ti modest. Dhe këto para, ne po presim tani të shikojmë nga shqitjet, unë kam shqitur gogja shumë mirë. Këto para do t'i qojmë bashkë me stilistët e tjerë te fëmijët me sëmundje të rënda, me kancer. Kush e kishte këtë ide, ka që të mrekullueshme? Sigurisht Brigjilda, edhe është nisur nga historia e vetë. Ajo ka një fëmijë, një djalë, me këtë sëmundje dhe i kishte parë nevoja, duke i qënë gjithë kohës në përspitali, i kishte parë nevojat e këtyre fëmijëve se çfarë donin dhe tha unë do ta bëj këtë gjë. Sa kohë të desh të realizoje 25 fustanet të tua? Unë e filloj punën 6 muaj para dhe për këtë koleksion me janë dashur 6 muaj që t'i krijoj. Unë shoh që fustanet e tua kanë ngjyra të ndryshme, janë të mbushura me ngjyra shumë të bukura. Trendet e 2022-shit cilat janë? Po, trendet e 2022-shit janë ngjyrat e forta, siç është portokallia, jeshilia, lejlaja, errët. Megjithatë, unë në këtë sfilat kam sjell ngjyra, por ngjyra pak më të lehta për fëmijët, të cilat janë mente, boqelli, lejla kryesisht. Edhe roz. Po, çfarë kërkojnë më shumë fëmijët? Fustanet e fryra si princesa apo pak më të thjeshta? Ato kërkojnë edhe kur prindrit duan që t'i veshin një fustan më të thjesht, prapë syri i vetet e fustani i madh, gjigant, si princesh. Po, përveç fëmijëve, mendon që të kalosh pak dhe nga të rriturit, të kemi mundësinë dhe ne të veshemi si princesha? Unë këto kohë, edhe ta thash edhe pak më përpara, jam duke kërkuar një stilist të ri që të sjell një frymë të re për veshjet për të rritur. Do doja shumë, më pëlqejnë shumë veshjet për të rritur. Ndoshta që nga ato casual edhe deri te eventet. Planet e 2022-shit, cilat janë përveç pjesës të gjesh një stilist dhe të vazhdosh me kryimin e veshjeve për të rritur, që shpresoj të sjell sa më shpejt. Faleminderit. Unë faktikisht kam shumë plane, të gjitha i kam të shkruara, do sjell koleksione të reja dhe madje kam menduar, më erdhi një dëshirë
për të rikthyer koleksionin lulebor që ja kam kushtuar Shkodrës, por në ngjyra të tjera, në forma të tjera. Pra do ta presim një sfilat. Mund ta bëjmë një sfilat këtu në Shkodër? Po, me kënaqësi. Kam bërë një sfilat këtu në Shkodër. Po, por që ta risjellim sërish. Do ishte shumë bukur. Sepse do ishte shumë bukur që ta sjellësh të gjithë sfilatën lulebor këtu në Shkodër. Po, të kemi ekskluzivitetin. Madje do më pëlqente që edhe fëmijët ishte shkodran. Të gjithë ju fëmijë që ju pëlqen moda dhe doni që të sfiloni me veshjet e mrekullueshme nga Suela, mund ta kontaktoni sërish. Faleminderit që ishe pjesë e Star Trend, ishte një kënaqësi të kisha në studio. Të mirëpres me koleksionet e reja, po gjithashtu dhe me rikrijimet, me krijimin e veshjeve për të rritur. Faleminderit që ishe pjesë e jona. Faleminderit për gjithë energjinë pozitive që më ke dhënë.